Vite, 200 000 lek muaj. Më falni, 100 000 lek muaj. Se u bëra dhe unë si luli, 77-22. Se kështu është ajo, më thuj me gërrit, them se kush je. Po qatë bëj, u detyrova të rrimë atë që të dosha me futë në zgjedhje. Ta shi aji do prapë që të shkoj të rrimë atë, kam unë kotë me e me lullin prapë të shi. Ore, unë mund me e me prapë, dhe të se le falëgjore, se të shi janë botë dy. Se unë i them, hajde më vla, ajo i thot, jo, edhe i qikë, edhe i qikë, edhe i qikë, se këtu ke filxhani, eja po bije, loja po ngrihet. Edhe i qikë, se kam pa enë për mysë, ha, pi edhe një, i mytin kafe turke, e shkatroj. Është rritë konsumi i kafes turke në gjithë zonën e Shqupit. Pytini ata një, pytini. Piq kafe, fut filxhan, nis furnelat, edhe i qikë, edhe i qikë, edhe i shof një pëmë këtu, a i po bie. Edhe i për në për pëmë.